Kroacia do të raditet për krah bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara në Këshillin e Sigurimit, ku gëzon mandat dyvjeçar si antare jo e përhershme. Kështu u shpreh në Komisionin Evropian kryeministri kroat Ivo Sanader, lidhur me iniciativën serbe për të kërkuar opinion ligjor pranë gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për pavarësinë e Kosovës. Kryeministri Sanader shpjegon se fillimisht do të zhvillohen bisedime me shteteve antare, por sigurisht, sipas tij, është e rëndësishme që të përmendet dhe partneriteti transatlantik mes Evropës dhe shteteve të bashkuara. Ai shpjegon se Kroacia nuk do të ndërmarrë një politikë të vetë në këtë çështje, por do të jetë pjesë e komunitetit transatlantik. Ndërsa presidenti i Komisionit Evropian José Manuel Barroso këshilloi Serbinë që të tregohet konstruktive në dallimet që ka me shumicën e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që e kanë njohur Kosovën në të mirë të integrimit të saj. Është e rëndësishme që nëse ka mosmarrveshje ashtu si kundër e dim që mbi Kosovën ka mosmarrveshje me Serbisë dhe pjesës më të madhe të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, unë shpresoj shumë, thot Barroso, që diskutimet të bëhen në nivele politike, diplomatike dhe në mënyrë konstruktive. Iniciativa e Serbisë pritet të konkretizohet gjatë javës së tretë të shtatorit, kur do të mbahet dhe asambleja e përgjithshme e komeve të bashkuara në nivel të krerëve të shteteve dhe qeverive të vendeve anëtare të organizatës. Ndërkohë që shefi i zyrës ndërkombëtare civile në Kosovë, Peter Faith, ka raportuar në Bruksel para Komisionit i jashtëm Parlamentin Evropian, si dhe ndaj komisionerit për zgjerim Olli Rehn, mbi ecurinë e vendit që nga momenti i shpalljes së pavarësisë. I dërguari posaçëm i BE-s vlerësoi se të qëndrueshme situatën atje dhe të qetë gjatë 7 muajve të fundit. Fed ka vlerësuar bashkëpunimin me qeverinë e Kosovës dhe partnerët ndërkombëtar si dhe përpjekjet e bëra në kuadrin ligjor për mbrojtjen e minoriteteve, trashëgimisë kulturore dhe fetare dhe decentralizimin.